Jo grua ngeli shtatzan, dërsa ishte shtatzan. 39 vjeçaria Rebecca Roberts ishte 12 javshe shtatzan, kur ka kuptuar se ishte sërish shtatzan. Ekografia ka tregoj se bebush i saj në bar krejt papritur, tani kishte edhe një motor. Unë beta shtatzan, ndërsa isha tashmë shtatzan. Gjë që ishte absolutisht e çmendur, sepse kjo nuk supozohet të ndodhë, ka treguar Rebecca. Mjekët i than çiftit se foshnjat u krijuan me të vërtetë rreth 3 javë larg njëri tjetrit. Nuk mund ta besoja se më kishte ndodhur. Është si të fitosh lotarinë. Bëm një hulumtim dhe ne kuptuam se sa unik dhe se sa me fat ishim. Të ngelesh shtatzan tashmë, ndërsa tashmë mban një fetus në barkë, është aq rrallë saqë një studim i bërë në vitin 2008 zbuloi më pak se 10 raste të regjistruara në botë. Sipas mjekëve, ky fenomen njihet si superfetacion. Ende nuk dihet me saktësi pse ndodh superfetacioni, por deri më tani raportet e rasteve tregojnë se shtatzania e dytë ka tendencë të ndodh afërsisht 2 deri 4 javë pas shtatzanisë së parë, dhe meqense foshnjat janë aq të afërta në moshë, një nën që përjeton superfetacion përballet me rreziqe të mundshme si lindje parakoshme, presion i lartë i gjakut dhe lindje të rezultojnë të jenë të suksesshme. Po ashtu mjekët kanë theksuar se duke qenë se ngjizja ndodh në periudha të ndryshme menstruale, prandaj binjakët dalin me pesha, gjatësi dhe grup gjaku të ndryshëm nga njëri tjetri.